Sali Berisha është frymëzuesi, urdhëruesi dhe personi që e bëri 21 janarin. E para që e ka pranuar me gojën e tij. Edhe thot, po të vazhdonin, thot, të futeshin tek brenda rrethimit, un edhe 100 edhe 200 do kisha vrar. E thot vet ai. Atëre këta për ku futën këta? Ku futën ça bëk këta se këta me duar në xhep ai ishin? Pak janë futur atje te kryeministria, a nuk u futun po, po Sali Berisha me njerëz dhe ti, me arkivolin e Azem Ajdarit, edhe e thyen deri në kryeministri, se ç'a ndodhi? U vra njëri, vrau njëri qeveria asaj kohe? Nuk vrau askën. Po në protestat e tjera që kanë bërë këta, pak e kanë thyer atje atë derën e kryeministrisë, a kanë hedhur zjarre, plake, dreqi me bir, ç'a ndodhi? Absolutisht, se është vrar njëri, se është plagosur njëri e të tjera. Pra pse e bere një jetë tilë, pra e prano me gojnë tënde. E dyta, ti në rase nuk e gisht në këtë pun, ti nuk e pse ndërton alibira, ti ndërtove alibi si kryeministër. Ti the, kjo vrasje e shber nga vetë protestusit, sepse janë shten nga afër, dhe qitja ka qenë nga afër. Kështu tha i në deklarimin e vetë, deklarimi me po, në atë brëmje. E dyta tha, ishin çadra pistolet, tha. Tha dhe armën, do më dhe, qaloj armë e ishte ajo dhe si ishin berë këto armët pistolet, edhe stilolapsa pistolet, e thika me helëm, e të tjera. Pra, ndërtoj alibi. E treta, në zyrën tënde, dhe atje, ku ti more komandantin e gardës, e thire komandantin e gardës, dhe komandanti gardës, të erdi njëri normal, si që jam unë, dhe pasaj kur doli nga zyra jote, doli me syrin e ejtur, ti ke kamera, ne jam i kamera ta shikoj këtë fakt. Ti ish duke kamerat. Pse ish duke kamerat? Ish duke të gjitha kamerat e kryeministrisë, ish duke në të gjitha anët që të mos kishte, pra ish duke provat. Pse e bëre këtë gjë? Pa urdhë të kryeministrit, bëhet kjo gjë? S'bëhet kurrë ne kurrë.